Stoikerin unë gjithë ata, ata meritojnë super falënderi. Emergjenca civile vetëm partia ka kërkuar, ka adresuar një kërkesë tonë. Nuk ka kur kërkesa me zotin e shëmsa. Por 14 ditë para, në datën 9, në datën 8, ma vjen në datën e folën me zotin e shëmsa. Është dhe adresuar, nuk ma ishte situata për shpallu gjenë e jashtë të kanë. Gjithë të shkema, nuk të shpallu gjenë e jashtë të kanë. Nuk të shpallu gjenë e jashtë të kanë. Do të thonë, do të ishin shumë tepër forca këtu, do të ishin shumë tepër forca hidrotehnike këtu, domthonë për të përforcuar maksimalisht. Për të përforcuar ardhinaturat e midi gjithat, këto njerëz të cilët kanë pjesë pak në tutje. Ti keni investime, kanë ardhur njerëz nga jashtë për të investuar këtu banor, domethënë keni parasysh nga 5 banor, nga 6 banor një këtu. Edhe këto, pra, një të pesën e banorëve këtu, dhe mund të jetojnë për qëtë në këtu, dhe gjitha investimet të tyra, aty në njerëzit kanë të tyra, kanë të tyra, kanë të tyra, në sërë, dhe më fanë, nuk kemi të folë për të në shpërtime, jam duke folë për asistencen, jam duke folë për qënën e qëvristu, jam duke folë për gjënën e asjakonfet, për dënë shpërtimet, edhe për shumë gjore dhe kërë. Ekspertit kaskadës për të shtetësini, asun, asnevi. Besoj që i marrë vetë shumë më tepër, se kam të gjënë në shkollë. Se nga një dhe shumë më tepër, nga një sëtën një të kërë. Kime arë një sëtën vëtë të gjërë që marën për sigur të për të gjë. Jo, farë. Unë jam përpërsel zërën e njërëzve. Situata në mundësin e të iniciativët dojë të ka agravu nga dita në ditë. Kena rrëth 16 banesën me 5 zënë surit në banesën, kena rrëth 325 shpijet që janë të blokuara, segmentet kërësore janë pakaluke, vetë me të nëzën të rrëth kërëja kërësore rrëth për dajtë, janë të blokuara fati për nëtarë, belej, rrëth, Samari Shqeri dhe Samari Shqeri jetë po blokohet në bashkësi. Për shkak se të batikës në që të të janë të tërgohet të ujë. Këtëra shkohat që nuk vazhdojnë për të jetë në shumor, këra një pausë, të në drejte. Unë e di se jeni ndjeni, kërkojmë shtetje përveç banorëve cilët janë një pausë, nuk ka energi elektrike, ka 2 bit dhe në kushtet që njerëzore janë duke përjetu të gjithë të shqie në në një njëllë ju. Kërkojmë bazë shqimore ma të epo për gjanë e gjallë për fermerë dhe kërkojmë shqipje dhe mobilizim. Duhet falendarojmë njërë që pati së përmën që kjo për shqipje edhe kjo për shqipje për në bëhet që këna pasë. Kjo për e pakunjim e njerëzë, kjo të dhe për të arë një që këna pasë. Po, absolutisht, duhet i falendarojmë që të dhe. Edhe diçka tjetër, do jo kërkoj në publike, në shtetin dhe dëmë shpërbimin që ndarë për të ndarë këtën e banorëve, sepse ju e bojnë pa mujtën dhe i këtën vitin 0 në qofë të nuk i në shtetin, qofën e në kërë në qofë të dhe bërë. Jëtuj në shetër të. Edhe në vjenë shumë këtë, edhe diçka të në të kundë. Edhe diçka më... Po, jo, nuk është e vërtet, nuk është e vërtet, po. Nuk e dini ku është ku janë monumentet më të rëndësishme të sërë. Në të gjërë të gjërë në shumë gjërë. E rëndësishme të situatë është të gjërë një gjithë bashkë, në një koordinim shumë të mirë të informacionit për të gjithë të gjithë për të përdonuar situatën sërë. Sigurisht jeni të shqetsuar të gjithë të gjithë një zgjidhje apartjat edhe për më vonë, edhe të bëjnë një bashkë edhe për të vërsuar dëmë edhe për të shka tjetër. Sot e nësishtë mos të balonë së duatë. Njënë jeni të gjithë në formë të duatë. Pa një shumë të vërsuar. Në që nësishtë aspektin një gjohë, aspektin një kompensi. Aty është një investitor kosovare, i cili nga Kosova, i cili ka investuar 400 euro për një gjatë. E ka 200 euro, për veç banale, për një shumë, në cilë kompensuare. Ashtë që sharakët të se kefi ka kërdu, vjet me lën lektreja. To, vesh një banale. 120 tonë do në të më dajë që i koncentratë, para një javët, sot. Numëri banorëve të përmjetën në shumë në nërë. Sasia koncentrate, vetëm përdaqin
asnjë 300 që të një përmëruar të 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 kemi depozita dhe është vështirë të transportosh. Dje nuk e në mundur të këqonim në borë, se që mokë ishte i keqë. Era ishte e tjilë që të këllon të asë në të bajta të përgjizir, operacionet e kërgjën të nërdojë që nuk kanë të tjetë. Por të një cemë, është një situatë që në vojitët, bashkëpunimin e dokumimin e gjithë së cili dhe të zhërën të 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 me apo pa gjemi në emergjensës, angazhimi një nuk do të këllon në maksimal në kërësot. Jemi të gjithë në tonë të në maksimal. Pjesa e dëmeve do të vlerësohet në basën të kamion të të situatë të këllon. Ta kemi nevojë, përvejt ujë. Bazë shimorë. Jam administratorin këtu. Unë jam deputeti i shkollës. Gura Kuzi. Dhe parë që marrë me parë ma konkretisht situatën dhe ata nuk planuën, vazhdu në rrugën e tëre. Duhet të theksohet që ka 3 javë që ka këtë gjenja dhe mas 3 javë që ka rranë mend që lullë në këtë konkretisht këtu kujnë? Lullë në fshatin Samrishë 3 dhe tek shkolla 9 vjeqare. Niveli ujit ka 20 meter ose 30 cm në klasat, që ka do të thot që edhe pas rëm një asë niveli të ujit, do tjetë shumë fështirë vërëzdimi procesi. Procesi është pëzu? Dirë në këtë moment në nuk kena një njoftim sërtar, por për ma gjatë se më tanë, në mund të adin dërgjërit e zimohet. Pesoj që antarët e qeverisë nuk kanë qartë situatën e rënume, si mas digastereve, ato vetëm sot erdhen deri në kthesa e dajsh të rrugës e velipojës, tu jenë ansamri që të ri, është shkolla, fëmijet janë pa shkollë, ujë ka mulluar të gjitha klasët, kjo është situata, pak të një përkujdesje e caktume për këto fëmijet cilët janë pa shkollë, dhe duhet kishtë nga qeveria. Situata ka arë në fund dëshit, dhe më thonë në kuptimin që gjenja e emergjente civile do duhet të ishte shpallur më parë.